Zakonisht në këtë sol, mblidhen kur kam pushim ndërmjetorve mësimore. Por ndryshe prej herve tjera, të mërkurën mësimdhënësit e gjimnazit Sami Frashëri, që ndruan këtu gjatë tërë procesit mësimor. Kësisoj ata bojkotuan mësimin si shenjë paknatësie me përzgjedhjen e drejtoreshës së re të kësaj shkolle. Kemi pasur paknatësi edhe nga mënyra si është zgjedhur drejtoresha, për arsye se të gjitha procedurat ligjore për hapjen e konkursit dhe mbylljen e detit të emrimit ka shkel në mënyrë sistematike. Duke e nënshkruar këtë peticion, ata kërkojnë largimin e saj nga kjo pozitë. Pos akuzave që drejtoresha zgjedhur në mënyrë të parregullt, arsimtarët e akuzojnë atë edhe për sjellje jo korrekte ndaj tyre. E kishëm vetë një konsultim me kolegët, ndërkohë hyri drejtoresha. Farjeri Dukseri dhe gani kolegimi që deshti me të përshëndes mënyrë të prarëgonë dhe të shvejt i tha shukate mustani i zonën. Mënyra qasja drejtës dhe drejtëreshës ne në dhatë të kuptojmë se qëfar mënyra ajo mundet me qasë tarmen si menagjusë kësoj shkolle. Por drejtoresha Fahrije Latifi Rotkoseri e ka një përgjigje për këtë situatë. Unë nuk kam ku të merëm me thashëthone ose me fjera të flasim. Dhe individ saktum, ku të tjiret jënë të ra prej të atyre, jënë të ra prej të 4-5 individve, që njëri është nga kandidat që apo dionet të ndonjë partije, tjetëri është kandidat, kundër kandidat për këtë drejtë, të një drejtor duhet me orë në shkollë gjimnazit. 3-4 drejtora së mujna mu bo. Rotkoceri në anën e saj e ka edhe vendimin e drejtorisë arsimit për përzjedhin e saj. Në bashkëpunim me ta, ajo thot se nesër kërkohet nga mësimdhënësit që të rifillojnë mbajtjen e procesit mësimor. Ku është vendimi? Kriti keni përpara. Pse ata i kanë këtu supozime, nuk është dashur mi maltretu as juve si gazetar, po as nxënësit. Po janë gjykatat, janë prokurorit, letë hecin, nuk është kurrë problemi. Shkolla pa drejtor nuk mund të qëndrojnë, ka që 2 muaj ditën pa drejtor shkolla. Të shtatë ka kërkuar një qëndrim nga drejtoria arsimit lidhur me këto paknatësi, por të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje.